Abdixhiku është kryetari i LDK-s me as gjysmën e votave. Vjosa Osmani i ka përfundu karriera kur i ka përfundu mandati. Të dytë e kanë pas kartën për njëri tjetrin personalisht për me fitu personalisht. Nuk ka pas diçka tjetër këtu. Nuk e di qysh, a me qitë në billboarda, çka me thonë, që në rezultatin, që në çka po folin, që në çka ka thonë prama ja, që në çka kanë thonë një muj dit. Pra, si pas teje, nuk e Hajde folim, kauzën e partisë? Hajde bojna llaf, Ky popull s'pidon fejkerat po get. Hajde bojna llaf, ju thege. Më.